Unë jam Flamur Shala dhe kësaj radhe e trajtojmë ekskursin në lidhje me remitancat. Apo për me shtru si pyetje, a ma mirë me ja, me dërgu dikujna peshkun hazër, apo me mësu aton se si me nxona i vetë peshkun. Ha? Me tjera fjalë, çka është ndihma e vërtet, çka është ndihma e sinqert. Po e paramenojmë për shembull një familje e cila punon këtu në Zvicër, edhe kërcen 10%, 20% të rrogës mujore. Tash, kjo është përbërësi i parë i krijimit të kapitalit. Po, hala nuk im kriju kapital. Tash, pse? Sepse varet çka po bën me ato pare. Tash, po i dërgon ato pare si remitancë, dhe më thonë atje të familjartë, minimu dikujna atje, të afër me çka i ki për shembull. Shtrohet pyetja se për çka i përdor ato. Nëse ja dërgojnë atyne atje për konzum, tani nuk i kriju kapital. Pse? Sepse ajo i bjen sikur ti këtu me nxon peshkun, e më ja dërgu atje peshkun hazër, kuptohet se ai si të han peshkun, nesërme duhet apet me i dërgu peshk. Edhe pas nesër, edhe pas një muje, edhe pas një viti, 5 vjet, 10 vjet, 20 vjet, kur nuk ka ajo punë fund. Do më thonë, aty s'po krijohet kapitali, ajo nuk është ndihmë e vërtet, po krijon vetëm varësi. Ai po varet e në prej teje. Ajo është remitanca se jo e mirë, nëse bën qashtu me thirrë. Duhet edhe ajo, pse se tash për shembull, dikush na shti me të vërtetë s'ka rrogë aty, duhet diçka me kalu ditën, kuptohet ajo punë. Po, jo tani mja tepru në drejtim. Do me thonë nëse po dënë me qëto të kursimet me kriju kapital, tani pare që i dërgon atje, nuk duhet me dërgu si peshk, po duhet me mësu ato atje se si me nxon peshkun. E qysh e bën ato? Dhe me thonë, pare se i kursen, i thua atje, kryen i kurs, kryen i shkollë, mësona i profesion, dikon, na i aftësim profesional, për shembull, kryen i kurs gjuhës, të kompjuterit, një kurs të programimit, për shembull, ja pagun atje. Pse? Ti me ato, një farmyre, po e mëson ato se si me nxon vetë peshkun. Edhe të nesërmen, do me thonë mas 2-3 vjetë, nashta mas 6 vite, nashta mas 5 vjet. Po herët avon, ai e din se qysh me nxonte në vetë peshkun. Edhe ti mos ki nevojë këtu me kursi pare me qu atje, po ato pare i kursenteni për veti, për familjen tonë. Do me thonë për me rrumbullakos, çka është ndihma e vërtet, apo ndihma e sinqert. Qysh këto remitanca, do me thonë parë se i qojmë atje, për çka me qu atje? A me qu atje si peshk, apo si, do me thonë, financim për me mësu ato se si me nxon vetë peshkun. Në rastin e dytë po krijon kapital human, human capital thirrët kjo. Edhe është një prej investimeve më të mira të cilat ekzistojnë. Unë jam Flamur Shala, me abononi Fokus, strategi më të mira.